Mirë mbrëma, jemi si çdo të diel këtu në Ekozon. Këtë javë qeveria nëpërmjet mekanizmit të një garancie sovrane vuri në dispozicion të OSHE-s 10 miliard lek me qëllim që kompania të sigurojë sasitë e nevojshme të energjisë që e nevojiten për furnizimin e popullatës. E njëjta shumë pritet të vihet në dispozicion edhe për 3 muajt e ardhshëm të vitit 2021. Por nëse do t'i hedhim një sy shifrave, do të kuptojmë se janë njësër entesh publike që i detyrohen operatorit të sistemit të shpërndarjes një shumë që arrin në 35 miliard lek së bashku edhe me detyrimet. Borxhlinë më të këqij janë shoqëritë ujësjellës kanalizimeve, të cilat në totalin e tyre kanë 20 miliard lek, pra një mal plot me borxhe. Por kjo garanci sovrane ndoshta nuk do të ishte nevojshme nëse këto detyrime do të ishin paguar në kohë, ndërkohë që të dhënat flasin se ky borxh sa vjen dhe rritet nga viti në vit. Ndaj kriza sot e energjisë financiare në fakt nuk është vetëm një krizë që vjen si pasojë çmimeve të importuara, por vjen si një krizë e keq menaxhimit të disa enteve publike. Por le të shohim pak më në detaje sepse vetë shteti është një kontributor apo një borxhli i keq prang ndaj operatorit të sistemit të shpërndarjes. Duke referuar të dhënave nga OSHE-ja më të fundit, rezulton që entet, institucionet buxhetore dhe jo buxhetore i kanë një detyrim të papaguar operatorit të sistemit të shpërndarjes që arrin në 35 miliard lekë së bashku me kamat vonesat ndër vite. Ky borxh ka ardhur duke u rritur nga viti në vit. Nga ky detyrim vetëm 20 miliard i kanë drejtoritë e shoqërisë së ujësjellës kanalizimeve, të cilat ndër vite janë keq menaxhuar. Ne shohim edhe në tabel, 5 janë shoqëritë e ujësjellës kanalizimeve që kanë edhe debin më të madhe ndaj OSHE-s që arrin pra si thash në 20 miliard lek, përfshir edhe kamat vonesat. Kjo bëri që në vitin 2016 qeveria të inicionte një reformën e ujit, e quajti ajo, për të stimuluar pra shoqëritë e ujësjellës kanalizimeve për të performuar më mirë, por ajo reform nuk pati rezultat dhe tashmë është njoftuar një reform e radhës në sektorin e ujit. Por pse reformat të tilla nuk kanë dhënë rezultat dhe mbi të gjitha pse shoqëritë e ujësjellës kanalizimeve janë keq menaxhuar ndër vite, saqë shuma që dhe detyrimi që ato i kanë operatorit të sistemit të shpërndarjes është thuajse e barabartë me dy garancitë sovrane që qeveria po vënë në dispozicion për OSHE-n për të marrë energji elektrike. Por për të folur më gjatë për këtë situatë, un kam në studio zëvendës ministrin e energjisë, zotin Ilir Betja. Përshëndetje zoti Betja dhe faleminderit që ne gozon. Përshëndetje. Zoti Betja, nga viti 2015 e 16 e në vazhdim, ky detyrim të paktën që entet publike i kanë OSHE-s ka ardhur vetëm në rritje, ndërkohë që ka ndodhur e kundërta, detyrimi që ne familjarët, pra abonentët familjar i kanë OSHE-s po vjen në rënje. Tani pse ky standard i dyfisht? Nuk është standard i dyfisht, është vetëm janë vetëm ndërmarrjet e ujësjellësave, të cilët kanë pavësi paguese. Shërbimi është shumë i vështirë në kuptimin që nuk mund të thuash që unë do të ndërpres ujin. Pra, siguria e furnizimit me ujë është një produkt publik, një emir publike që ne nuk mund të mos ofrojmë. Dhe në këtë aspekt është vendosur gjithmonë që ne të vazhdojmë furnizimin dhe të punojmë me ujësjellësat për të rikuperuar detyrimet e përambetura dhe mos krijojmë borxh të ri. Situata ka ardhur duke u përmirësuar, me thënë drejtën, kur kemi filluar në 2014-ën, gjeneroi rreth 3.6 miliard lek në vit borxh nga ana e ujësjellësave. Tani ky është ulur, jemi në kufit e 2 miliardëve, ku kemi parasysh që me akt marrëveshjet që ne kemi nënshkruar me disa prej ujësjellësave për mos me gjeneru borxh të ri dhe me fillu pagesën e borxhit vjetër, kemi frenuar këtë ritëm. Besoj që një reform në ujë, në ujësjellësa dhe kanalizime, do të bënte edhe më të qartë situatën pse shkaktohet ky detyrim. Ndoshta lidhet me humbjet e mëdha që ata kanë në ujë që nuk mundet të paguajnë me të ardhurat që mbledhin kostot që kanë. Sa i përket institucioneve buxhetore dhe të tjera jo buxhetore, nuk kemi borxhe. Domthonë borxhet janë të krijuara nga Alpetroli, nga Armo, nuk di ndonjë ndërmarrje që janë në proces falimentimi dhe bashkë me to kanë mbartur dhe borxhet ndaj OSHE-s. Borxhet reja nga institucionet publike ne në fund vitit nuk kemi. Pra vazhdojmë gjithmonë i mbledhim, varet edhe nga buxhetet që ato kanë, pra bashki
për ndryqimin e qyteteve, apo institucione, spitale, burgje, nuk krijojnë më borx. Mbyllet në fund të çdo viti. Dakor, zoti Betja, po pse duhet bëjmë çdo vit të njëjtin temë, të njëjtën bisedë? Cila? So, që shtimi apo rritja e borxheve që ujësia të gjithmonë të ujësia, sa ato janë dhe gangrena kryesore. Ti lem njerëzit pa ujë. Jo. Kur ne filluam reformën e energjisë elektrike, po mi pra, menaxhohen. Kur filluam reformën e energjisë elektrike, mund të veprojë edhe me dorë të fortë. Pra ta ndërprerë energjinë dhe njerëzit nuk është se shkonin në kolaps. Të ndërpresësh ujin në të njëjtën mënyrë, do të thotë të krijosh probleme bazë, probleme të jetesës. Nuk lidhet thjesht me kemi apo s'kemi drita, po kemi apo s'kemi higjien, pim apo s'pim ujin që na duhet, jo të gjithë mund ta blejnë ujin, një pjesë e mirë përdorin ujin e rubinetit, apo edhe në kompleks higjiena e përbashkët, e cila lidhet me përdorimin e ujit. Nuk them që duhet vazhdojnë të gjenerojnë energji të papaguar. Besoj që shumë shpejt dhe kjo do të sistemohet. Ne kemi marrë angazhim që brenda këtij mandati të kemi mbyllur dhe reformën e ujit në gjithë Shqipërinë. A janë të shoqëri që keq administrohen, zoti Betja, që përjedhoi pastaj pije që nuk paguajnë? Të trashëguara. Janë situata të trashëguara. Po mbas 8 vjetësh nuk mund të flasim më për trashëgim. Po pra, të trashëguara në kuptimin e reformës. Nuk kanë bërë mjaftueshëm investime që të eliminojnë humbjet në ujë, dhe për këtë arsye nuk gjenerojnë mjaftueshëm të ardhurat që të paguajnë detyrimet. Kryesisht bazohen në pagesat e pagave apo të ndonjë detyrimi tjetër dhe nuk paguajnë pjesën e energjisë. Mjaftueshëm investimet nuk kanë kryer, zoti Betja, po punësimet nuk është se kanë munguar ndër vite në këtë shoqëri të drejtorisë ujësjellëse. Në një shoqëri ujësjellësi, në strukturë të shpenzimeve pagat zënë nga 7 deri 8%. Nuk zënë, nuk janë ato arsyeja pse nuk paguhet energjia. Megjithatë, në raportet e fundit të entit të rregullator të ujit, aty evidentohet që ka punësime të pajustifikueshme. Mund ta vërejnë, ato duhet flasin me emra konkret, enti rregullator i ujit duhet të thotë XY kanë marrë njerëz në punë të pakualifikuar dhe përtej mundësive që ato kanë për të menaxhuar rrjetat. Por po ju them, fondi i pagave në një ujësjellës nuk i tejkalon 6-7% të kostove tyre totale. Megjithatë, a është menduar, zoti Betja, si mund të zgjidhet kjo? Më tepër për të marrë ose ja ato para që i takojnë. Ka një skem që diskutohet? Jemi duke projektuar një reform të gjerë në të gjithë ujësjellësat, në të 57 ujësjellësat e Shqipërisë, përfshirë këtu edhe pjesën e ujësjellësave që menaxhohen me bazë fshati, që ka rreth 25% volumit furnizimit me ujë në vend, të cilat do të futen në një skem të gjerë reformimi për të penguar si krijimin e humjeve në rrjet, si vjedhjen e ujit në rrjet e paligjshme, ashtu edhe pagesën e tij, duke bërë të mundur që të paguhet uji i gjithë, dhe nëse paguhet i gjithë, do të ketë mundësi edhe tarifat të jenë më të ulta. Sot tarifat mbulojnë pjesën e biznesit të tyre, por bashkë me humbjet në ujë. Dhe nëse ne sot humbim rreth 70% të ujit që prodhojmë, kjo do të thotë që s'është drejt, sepse 30% e njerëzve paguajnë gjithë ujin. Në këtë aspekt, po themi, do të fillojmë tani, jemi duke përgatitur një reformë shumë të thellë edhe në ujësjellës kanalizime. Okej, të mbetemi pak e energjia, zoti Betja. Ju, ka një vendim qeverie të datës 30 shtator 2021, pra në kohën kur jemi tashmë edhe në një... Një tjetër javës që shkoj, ditë në premte. Po, jemi në një situatë emergjente, pra, me një VKM emergjente në situatën energjisë, që parashikon dhe reduktimin e detyrimeve të përpambetura. Mund të na jepni pak më në detaje çfarë parashikon kjo VKM dhe si do reduktohen? VKM-ja nuk parashikon likuidimin e detyrimeve të përpambetura. Ajo ka në themel të saj sigurimin e energjisë 100% për publikun dhe nga ana tjetër të ndikojë sa më pak në tregun e energjisë, kryesisht për tensionin e ulët, pra në 04, ku përfshien familjarët dhe biznes të vogla. Të tjerët, si mas ligjit, vazhdojnë procesin e daljes në tregun e lirë, në tregun e paregulluar. Pra, ne po mundohemi të menaxhojmë me sa më pak kosto krizën botërore të energjisë që të ndikojë sa më pak në ekonominë kombëtare. Po mirë, çfarë do të thotë të lidhni kontrata afatgjata, se kemi dëgjuar dhe ministren gjatë kësaj jave në parlament, që OSHE-ja do lidh kontrata afatgjata energjie me operatorët. Në VKM në ditës premte, ku përcaktohen rrugët se si do të zbuten efektet e krizës, përfshihen disa element duke filluar nga shkëmbimet e energjisë që neve duhet bëjmë në momentin që kemi prodhim shumë të madh vendas,
në shitjet e energjisë kur ne kemi mundësi të shesim, pra kemi bërë depozitimet, kemi mbuluar dhe nevojën vendase, si dhe në vazhdimin e investimeve dhe uljen e humbjeve dhe rritjen e arktimeve nga operatorët e, do më në bijat e operatorit shpërndarjes, e OSHE-s. Në ana tjetër, parashikohet edhe fakti që ne të mund kemi kontrata afatgjata për të siguruar fash energjie në oraret ku nuk ka kërkesë shumë të madhe, oraret e natës ose oraret, ne themi profili ullët i konsumit, që të kemi mundësi të përcaktojmë për afat gjatë se sa do të importojmë dhe kështu të ruajmë rezervën ujore që kemi për të përdorë në oraret pikë kur edhe energjia është më shtretë. Pra është thjesht një proces ekonomizimi. Kontratat afat gjata, nëse do të lidhen mbi bazën e procesi tenderim në përputhje me ligjin e prokurimit publike dhe do të garantojnë furnizimin e energjisë në kohë të gjatë në këtë sasi që flas, pra mbulojnë kryesisht profilet e ulta. Nga ana tjetër është parashikuar që neve të kemi po kështu kontrata kuadër, framework, domthonë kontrata kuadër edhe për furnizimin e energjisë në periudha të ndryshme të vitit, bazuar në HUPEX, që është një çmim më i ulti i bursave rreth e qark nesh, që do të shërbente si për shitjen e energjisë kur ne veshesim, ashtu dhe për blerjen e energjisë kur ne blejmë. Pra ishte një via e drejtë më e shkurtër midis dy pikave, blerësit dhe shitësit, që është HUPEX-i. Elementi tretë që është goxha i rëndësishëm është në shkrimi i kontratave kuadër për furnizimin ose për garantimin e sasisë së energjisë, të cilat përfshin edhe marrëveshje shtetërore, ndoshta me Kosovën, KEK-un me Keshin, ndoshta midis operatorësh në nivel kombëtar, të cilët garantojnë patjetër sjelljen e energjisë në vend. Nuk jemi duke diskutuar thjesht eficiencën, pra çmimin. E rëndësishme është ta kemi energjinë e para. Po kjo VKM parashikon që këto kontrata të lidhen drejt për së drejti duke negociuar me operatorët dhe nëse duke konsumohen dhe jo duke vepruar nëpërmjet platformës Ankandit? Nuk është platforma është vetëm për blerje afat shkurtra. Pa. Ne diskutojmë që do të kemi nevojë me blerje me garantuar energjinë në fash për një periudhë afat gjatë që të mos kemi mungesa energjie. Do të ketë tender i pari, i dyti, nuk zgjidhet një, nuk arrin kualifikohet një tillë, pastaj do shkohet në përkërkimin e blerësve të drejtë për drejtë, prodhuesve të drejtë për drejtë, të cilët furnizojnë drejtë për drejtë OSHE grupin me energjinë që i duhet. Po çfarë transparencë do ketë kjo, zoti Bejtia? Sepse i gjithë procesi ka nevojë për transparencë. Ligji i prokurimit publike parashikon që ne të bëjmë tender, do të bëjmë, nëse nuk arrim të gjejmë prodhues, ofertues energjie në dy thirrjet e para, e treta do të jetë një hulumtim në treg që neve të gjejmë me kërkesën tonë prodhues ose ofertues të drejtë për drejtë për tregun. Kuptoj. Dhe si paraqitet situata deri në fund të vitit? Transparente. Jo, nuk bëhet fjalë që të kemi. Si paraqitet situata deri në fund të vitit, zoti Bejtia, çfarë pritshmërisht kemi për të siguruar pikërisht ose sasi? Është e vështirë. Bursat janë shumë të larta, bursat rreth e qarkënes, por dhe bursat europiane janë mbi 300 euro sot që flasim për energjinë që shesin. E gjitha kjo lidhet me procesin e dekarbonizimit, i cili ka imponuar mbylljen si të centralive atomike, ashtu dhe të centralive që punojnë me karbon. Dhe kjo ka bërë që të kemi më pak energji në treg, gjithashtu edhe të prishet rrjeti i prodhuesve. Kemi prodhues, ka mjaftueshëm energji akoma, sa të plotësohet kërkesa europiane për energji, por se nuk është më me të njëjtën shpërndarje që ka pasur. Duhet të shkosh diku më larg ta gjesh. E kuptoj. Këtë javë zoti Bejtia u miratua dhe garancia sovrane për nga qeveria, pra për OSHE-n, po, me qëllim zbërthim është në mbështetje të VKM-s që shpalli emergjencën e energjisë, e cila i garanton OSHE-s një mbështetje me garanci sovrane për 100 milion euro deri në fund të këtij viti dhe për 100 milion euro të tjera deri në fund të marsit. Shpresojmë që deri në atë moment ne të kemi zgjidhur këto probleme që thamë, pra të kemi gjetur energji në bandë, të kemi përfunduar procesin e kontraktimit të depozitimeve dhe të vazhdojmë normalisht me proceset e optimizimit kaskadës, ashtu edhe të uljes së humbjeve në shpërndarje. E kuptoj. Kjo i bie që kur mund të dalë OSHE-ja në treg për të siguruar të gjithë fundin e nevojshëm në treg, VKM-ja ekzistuese nuk e ndalon OSHE-n të vazhdojë të organizojë në platformën e saj, në furnizuesin e tregut të tjerë,
gjithmonë an ka ndër për blerje energjie. Diskutojmë për blerje afatgjata të cilat e ulin ekspozimin ton ndaj mungesës energjisë. Kuptoj. Edhe një pyetje të fundit zoti Betja, në buxhetin e vitit 2022 është parashikuar që skema që përdoret aktualisht për të kompensuar të gjithë familjet në nevojë nga rritja e çmimit të energjisë para që ndodhi në vitin 2015 do të rishikohet. A mund na thoni konkretisht çfarë parashikon kjo skemë, çfarë do të thotë rishikimi i kësaj skeme? Ne kemi një standard të Komunitetit Evropian të Energjisë, i cili përcakton mënyra të ndryshme të përmirësimit të uljes së varfërisë për shkak të reformave në sektorin e energjisë, dhe ndoshta mund kemi përfshirë më shumë përmirësim të standardeve të aksesit. Nëse sot kemi një VKM e cila bazohet në ligjin ekzistues që ne kemi, pavarësisht se është miratuar një muaj më parë, ka marrë më tepër kohë ligjin në parlament në 2015-ën për të miratuar në shkurt, kurse kjo ka dalë në janar, është brenda të njëjtit programi, kemi bërë atë bashkë me Bankën Botërore në kuadrin e programit të rimëkëmbjes financiare të sektorit energjisë, i cili pati parashikuar lëvizje nga me dy fasha, me dy tarifa, në një tarif të vetme si mas nivelit tensionit. Për familjarët që në fillim është vendosur që neve ta subvencionojmë segmentin e familjarëve. Nga 10.7 që është tarifa miratuar nga ere për OSHE e grupin, familjarët e kanë me 9.5, pra 1.2 lek më pak. Si fillim janë subvencionuar që në çmim për gjithë energjinë që harxojnë. Ndërkohë, grupet të cilët janë vulnerabël, pra këtu futen klientë pensionistë vetëm, punojnës të administratës 935.000 lek, po që nuk ka njeri tjetër në pun, paraplegjik, tetraplegjik dhe familjarët e tyre, persona në asistencë sociale. Po këto janë kategori që përfitojnë, pa. Nëse, ne do të gjykojmë në përmjet një raporti që jemi duke bërë me asistencën e AFD-s, Bankës Franceze për zhvillim, do të verifikojmë që ka akoma vend për ta përmirësuar këtë skemë, kjo skemë do të përmirësohet. Pra pa prishur atë që kemi sot, asgjë nuk do të paksohet në mbështetjen e tyre, përkundrazi. Synohet të japim më tepër mbështetje. Deri tani, zoti Betja, kemi dëgjuar edhe drejtorin e OSHE-s, po edhe zyrtarët e qeverisë që nuk do ketë ndryshim të çmimit për abonentët deri në 31 dhjetor 2021. Absolutisht jo. As në 2022 nuk ka ndryshim tarifash. Kemi vetëm dalje në treg të lirë të atyre të tensionit të mesëm dhe të lartë. Tensioni mesëm, tensioni lart ka dalë, tensioni mesëm duhet dali nga 1 janari, duhet jetë në tregun e lirë. Ndërkohë, tensioni ullët i gjithi, pra edhe biznes të vogla, edhe familjarët, do të vazhdojnë të mbeten në tregun me tarif të reguluar. Dhe kjo nuk ka për të ndryshuar në jenë, ne fatmirësisht kemi mjaftushëm kaskad drini, e cila të plotësoj rrët 80% të nevojës të tyre. Marim konsiderat edhe prodhimin e ecëve të vogla, edhe si kur të duhet të importojmë, nuk do ndikojmë fare në çmimin e konsumatorve. Zoti Betja, faleminderit që ishe në ekran. Faleminderit juve. Nderuar miq, kemi një shkëputje të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi sërish në pjesën e dytë të emisionit.